Në kuadrin e tryezës së nivelit të lartë ndërparlamentar me deputetë të vendeve të Ballkanit, ju jeni takuar edhe me delegacionin shqiptar. Të gjitha forcat politike bashkohen se qytetarët e Shqipërisë e meritojnë hapjen e negociatave, por ata ndahen lidhur me forcën politike që mund të hap negociata dhe të mbajë barrën e tyre. Ç'mendoni për këtë? I think first of all the decision has to be taken here. Unë mendoj se vendimi për hapjen e negociatave duhet të merret sa më shpejt në Bruksel. Duhet të tregojmë se duam të hapin negociatat e antarësimit. Ka një vullnet të qartë të Komisionit Europian dhe të Parlamentit Europian, dhe shtetet antare duhet të marrin një vendim për këtë. Nuk ka rrugë tjetër përveç se hapjes së negociatave. Kush do ta bëjë këtë në Shqipëri? Jam i sigurt që qeveria do të gjejë një zgjidhje. Pasi ajo është zgjedhur për këtë, sigurisht që i takon opozitës që të tregojë nëse ka gabime, dhe unë e marr seriozisht faktin që mund të ketë gabime. Ne duhet i shohim ato dhe ndoshta ne mund të japim ndihmën tonë. Por shtrohet pyetja se si mund të thuaj që kjo qeveri nuk mund t'ia dalë këtij procesi, ndërkohë që qytetarët kanë vendosur ndryshe. Në kuadrin e luftës kundër krimit të organizuar ka një çështje aktuale që ka krijuar tension në politikën shqiptare dhe që është dosja Tahiri. A mendoni se vota në kuvendin e Shqipërisë për të mos hequr imunitetin për arrestimin e ish-ministrit të brendshëm, por kufizimin e imunitetit vetëm për kontrollin e personit dhe të banesës së tij, da ishte rruga e durë për ta lënë drejtësinë të bëjë punën e saj? Well, it depends a bit and I can't say 100% who is right and who is wrong. Nuk mund të them me siguri se cila palë ka të drejtë dhe cila gabohet. Në kënd vështrimin tim, nëse prokuroria do të kishte prova të mjaftueshme, duhet të ishte hequr imuniteti për arrestim, por më pas u argumentua që mund të bëj hetim duke kontrolluar personin dhe banesën e tij pa qenë nevoja për arrestim. Nuk e di ç'është e drejtë apo jo, pasi nuk kam folur me prokurorin. Gjithsesi, nuk e kuptoj se ç'lidhje ka kjo me procesin e vettingut, pasi procesi i vettingut ka të bëjë me skanimin e prokurorëve dhe gjyqtarëve për funksionimin e sistemit të ri të drejtësisë, ndërsa çështja për të cilën po flasim është një çështje e veçantë. Di që prokuroria e krimeve të rënda të Shqipërisë mund të vazhdojë hetimet dhe të shpresojmë që asnjë nuk do të zhduket. Ndërkohë, kam gjithashtu informacione nga kolegët e mi amerikan se ata po e shohin këtë çështje me vëmendje. Counterparts in the state that they have a clear look on that. Do you believe Juncker? Ç'mendoni për deklaratën e presidentit Juncker që u referua një antarësimit të mundshëm të Serbisë dhe Malit të Zi në vitin 2025 pa përmendur vende të tjera të Ballkanit? It's another quite unprofessional. Ishte një tjetër përgatitje jo profesioniste nga ana e presidentit Juncker. Kjo pasi presidenti Juncker nuk donte të thoshte që ne merremi vetëm me ata që janë më të avancuar në garë, por kur të prezantohet strategjia e re e Komisionit Evropian në shkurt, do të jetë qartë që flitet për të 6 vendet e Ballkanit. That we speak about all 6 countries on the Balkans. Language was the same, you know. Një nga deputetët e opozitës shqiptare ka ngritur shqetësimin për gjuhën e rrumbullakosur dhe jo të drejtë për drejtë të Brukselit, lidhur me problematikat kryesore në vend. Po ti referohemi deklaratave të përfaqësueses së lartë Federica Mogherini, kishte shumë përgëzime dhe progres. A ndihmon kjo gjuhë? Political language and not saying the truth like things are, you know, on the ground. You are very right and also I understand these critics. Unë e kuptoj këtë kritikë. Së pari është bërë progres. Shqipëria ka bërë progrese dhe këtu nuk flasim vetëm për qeverinë, por edhe për procesin legjislativ në kuvend. Por sigurisht që ne duhet i referohemi edhe deficiteve. Nuk flasim për deficite në stabilitet, por në vende të ndryshme të rajonit ka sërish mungesa në reforma të luftës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, pavarësisë së drejtësisë, lirisë së mediave jo përmes formulimit të bukur të dokumentave, por zbatimit të tyre. Sigurisht që nuk është e lehtë dhe nuk mund të bëhet me një të rënd të shkopit, por sigurisht që ka deficite dhe ne duhet i themi ato dhe do t'i themi ato. And we will mention it.